Me ftesë të kryetare së Komisionit Europian Ursula von der Leyen, liderët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor janë në drek pune me shefen e ekzekutivit të Unionit. Kryeministri i vendit Christian Mitzkowski po qëndron në Bruksel, vizite cila do të zgjasë deri të premten. Më pas, Kryeministri Mitzkowski do të ketë takim dhe me kryetarin e Këshillit Europian Charles Michel, më pas me Komisionerin Europian për zgjerim Oliver Varhej. Gjithashtu është planifikuar një takim me drejtorin e përgjithshëm të drejtorisë së përgjithshme për fqinjësi dhe negociatat e zgjerimit Gert-Jan Kompan. Në njoftimin e qeverisë, thuhet se ky takim diplomatik i kryeministrit Mitzkowski ka për qëllim intensifikimin e bashkëpunimit të mëparshëm dhe është i rëndësishëm për procesin antarësimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Takimet do të mbulojnë një sër çështjesh që kanë të bëjnë me stabilitetin rajonal, rritjen e bashkëpunimit ekonomik, parafrimin e reformave me standardet europiane, sundimin e ligjit, luftën e pakompromis të qeverisë kundër korrupsionit dhe krimit. Në këtë udhëtim zyrtar, kryeministri Mitzkowski shoqërohet dhe nga ministri i punëve të jashtme dhe tregtisë Tim Çomucunski dhe ai i çështjeve europiane Orhan Murtezani.